Nën motor Ramëra, Alianca Kuqezis si pjesë e opozitës po mobilizon mbështetësit në protestën e 18 shkurtit. Kreu i kësaj force politike Kreshnik Spahiu paralajmëroi një qendres para kryeministrisë, e cila do të zgjasë jo disa orë, por nëse do të duhet, edhe disa ditë për të arritur qëllimin final. Spahiu akuzon se pushtetin e zotrojnë dashnorët e qeveritarëve, ndaj në protestë duhet shkuar për të rrëzuar këtë qeveri. Ndryshe nga çdo protest tjetër, në 18 shkurt të rrethojmë kryeministrinë. Jo në një protest që zgjat 30 minuta, po edhe sigur shkoj 30 ditë mos shkulemi nga sheshi para kryeministrisë. Tirana më 18 shkurt do tjetë në plakë. Zjarri i protestës më 18 shkurt do tjetë zjarri që do tjetë vigjilia e fitore së qershorit. Ka një pushtet i cili është monopol. Pushteti dashnorëve, gjithë sot e thonë publikisht, e kanë mush me femra se zdit ndaj ndryshe pushtetin. Në 18 shkurt ka vetëm një moto. Populli nuk mund votoj dhe ramat numëroj. Votim pa Edi Ramën kryeministër. Zhgënjimi nga kjo qeveri te kalon dhe të djathët, ndaj Spahiu kërkoi dhe pjesëmarrjen e socialistëve në protest. Për ata që kanë frikë se Rama ka betonizuar pushtetin dhe nuk mund të rrëzohet, Kreshnik Spahiu dhe nënkryetari i Partisë Demokratike Edi Paloka kujtuan rrëzimin e regjimit komunist. Ne përjetuam rrëzimin e Enver Hoxhës dhe Ramiz Valis, ne do përjetojmë edhe rrëzimin e Edi Ramës. Jeni të bindur për këtë. Përmbysëm baballarët e tyre kriminal. Nuk kemi problem me një qenie si Edi Rama. Nuk ka shtet që të mund baj një popull të revoltuar. E ka treguar historia, do ta tregoj 18 shkurti dhe t'jeni të bindur që Rama do jetë i pari që do marr vrapin. Alianca Kuqezi paralajmëron se largimet e shqiptarëve opozitar nga keqeverisja, nëse nuk rrëzohet Rama, do t'i kalojnë 1 milion azilantë.